Un jam erolli e ky është Beni. Jo, un jam erolli, ti je Beni. Pra iPhone 4. Po, pra, par, iPhone 4. Si shpërblim të dytë në emisionin Thirrja Art, do të jetë një laptop. Po, pra, laptopi. Djali i Bamir Topit. Është një televizor mjaft i madh i holl. Atëherë kemi edhe një motor. Atër 55555 dhe shkrua një porosin Ari dhe dërgon një SMS dhe do të jetë një pjesëmarrës. Pas shtypjes së butonit, ja, shifni, do të thot rrotullimi i numrave dhe do presim se si do të rrjedhë procedura. Po bra, është një Golf 6 i ri, Fringo. Edhe i bardhë si Bora, bile. A u do këtë femën a mashkullë? Po alla, po më do këtë si femën me pantolën. Sigurisht. Si Milihoti. Përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Me kënd po bisedojmë, jemi nga Thirrja Art. Tani do të prezentojmë shpërblimin e mbrëmjes, e cila është një qafore dhe bylyzyk nga Ari. Nuk ka të has. A keni kujt ja dhuroni këtë Xherdan nëse ju kemi një grup, po na sa e morën edhe një. Po mëre, po edhe më mirë. Po mund si të na bashkëndijë të maskuara në skenë. Përshëndetje një herë. Mos harroni se ne edhe javën tjetër do jemi këtu për të ndarë të gjitha këto shpërblime. Dhe deri atëherë nuk e keni kohën e limituar të dërgoni SMS 24 orë. Kur do që ju dëshironi dhe të jeni fitues apo kandidat potencial për të fituar këto shpërblime.